pra të nderuar, vazhdoni edhe më tutje të qëndroni me emisionin e pas mëngjesit. Tani do të fokusohemi tek rubrika me të ftuarin për ditën e sotme dhe tema e cilën do e diskutojmë është një temë mjaft e bukur, ka të bëjë me sportin. Do flasim konkretisht për kampionatin evropian në Franca 2016. Dhe kemi të ftuar, pra kemi privilegjin që të kemi në emision profesorin e sportit në shkollën e mesme tekstile në Tetov, profesor Muzafer Livoreka. Mirëserdhe profesor. Sërgjete dhe falemderit për ftesën. Faleminderit juve që për kraha agendës së ngjeshur keni gjetur kohë edhe për të qenë pjesë e emisionit tonë. Do të diskutojmë në fakt për kampionatin evropian Franca 2016. Mirë po, fillimisht para pak kohësh ju keni organizuar edhe turneun mbarkombëtar të futbollit për fëmijët Tetova 2016. Si kaloi, domethënë si kanë shkuar punët në këtë drejtim? Po mirë, kjo edicion që u mbajt në Tetov ishte edicioni 12, që të 12 vite me radhë. Është një projekt që 12 vite që ekziston, edhe me ato vështirësitë që ka. Për fakt, në rase ka do kush dëshirë dhe është i munduar që kjo të realizohet, ajo pa tjetë realizohet. Po mirë, ne në këtë edicion patëm një edicion shumë të bugu, në bazë feedbacku dhe përgjigjeve apo këthesave që le kanë thënë musafirët, ka qenë edicioni më organizuar dhe edicioni më i mirë që është mbajtë dheri tash në Tetovë. Fakt edhe pse ishte festat e 28 nëntorit, ajo zbukurojë gjithçka, për arsye se mbyllja Solemne dhe darka Solemne u bë bashkë më 28 nëntor, që thot u rrëmbullaksu gjithçka, edhe pse lojat që nishin në plan të parë, por 28 nëntori edhe atë bukurinë e vetë që u mbajt. Fitues në këtë edicion doli reprezentacionit Tetovës, që thot 4 fitore, 4 ndeshje, 4 fitore, edhe pse vendin e dytë e mori Peja, por mendoj në bazë bisedave që në kanë thënë trenerët, reprezentacionit Tetovës ka pat ekip më të mirë. Kështu që në rase e rrëmbullaksojmë, pra turneu ka qenë shumë i bukur, shumë mirë organizuar, dhe në mënd kryetarë shqytonizativ falemderoj gjithë familjarët që kanë bërë sistemimin e fëmijëve musafir, po ashtu falemderoj këshillin organizativ që ishte në ekip me mu, afër 15 vetë, dhe falemenderoj drejtor të shkollës fillore Liria, Prac Fomigjeni, Kirillë Metodi, Istikbal dhe Naim Frashri, që banë sistemimin e fëmijëve, që me thonë një përshëndjet veçantë për këto drejtorat. Ju përgëzojmë për punën cilën bëni, profesor. Tani do doja të ndalem tek tema cilën edhe do të diskutojmë. Para disa ditësh, selektori i kombëtares, pra trajneri Gjani Debiasi, bëri edhe seleksionimin e lojtarëve cilë do të marrin pjesë në kampionat. Ju me siguri keni parë të listë, do me thënë si e vlerësoni këtë raditje dhe lojtarëve, ku në të cilën nuk marrin pjesë disa nga emrat më eminent të kombëtares. Mirë tash, me padurim njerëzit e pritëshin listë, që lista ka dalë, par dje ka dalë lista, më duke në ora 21.30 është kumtuar. Në shikim par lista është e mirë, mirë për tash ka një element në cilin duhet biseduar, dhe pëse është bërë muje madhe, është qështja e listës ku nuk është fut në ekipë Berat Qimshiti. Jo vetëm une, për edhe një më eminent kanë bërë kritik, kanë bërë edhe unë kritik në Facebookin tim, një letar në cilin ka qenë në ekip prejnë start dhe një lojtarë në cilin kur e nëndu Mavraj u dëshke të zavendësoj edhe atë zavendësoj në mënyrë shumë të shkëllqyër, ku edhe ishte edhe një golshënus në lojnë e fundit me Armenin. Pra aty, unë mendoj se Debiazi ka gabu, unë mendoj për shumë që edhe për Gjimshitin, edhe për këtë lojtari nga Kosova, Milot Rashicën ka pat vend në atë reprezentacion. Për tash përsi për e merë gjithë shka e merë Debiazi dhe tash do të shohim si do të rjedhoja, por lista dherdi ku është e mirë, do shtë të kishë qenë Gjimshiti, do shtë të do të ishë edhe më mirë, nuk kam as gjenda i Frederikut, mirë po betejet i ka përbalu Gjimshiti. Edhe pse më kam bërë kritik, Gjimshiti rjedhë prej Tërnovësi, familje ka prej Tërnovësi, edhe këte kam cekë, edhe me shështëni. Lirisht mu të them, të kishë qene nga Shqipëria, do t'ishtë në listë, për ja tash, jenë të lanë në anë është pak shqiptarët e luginës për shefës. Po, qërë mund presim, profesor, nga reprezentacioni? Pa shi që, ato reprezentacioni Shqipëris, objektivin e ari. Tash atje, besoj që ato disa ndeshe që t'i kënë tre ndeshe,
do të reguloj të mirë, edhe pse tash do të kese pak turbulenca, se lista nuk është pranu si duhet në çështjen e gazetarve, edhe do të kese ataket shumë të nga gazetarët, kështu që si do të përballojë Debiazi këto kritika, po normalisht edhe lojtarët si do të përgatitën psikikisht, për arsye se informatat që vinë ka prish pak shoshtina tim brenda, por besoj që reprezentacioni i Shqipërisë do të jese nivel, ta shumë ka rëndësi të loja e parë, si do të luaje. Por besoj që këto tre ndeshje që do të ketë diku të aprish llogarinë. Profesor Tukur, jemi tek lojtarët e kombëtares. Para ca ditësh kishim një, nuk është skandal, por një zhvillim që kishte të bëjë konkretisht me Mërgim Mavraj, fillimisht, i cili nuk pranoi domethënë të vesh panelen e kombëtares ku ishte logoja e Birapes. Gjithashtu edhe një problem tjetër edhe me Shkodran Mustafin. Unë si shihni këto zhvillime? Po mirë, tash si lojtar ka drejt ta nojë nga një fe, po qes pjesëtar një fes. Si mas atyne, feja nuk lehen që ti të kesh para vetës, apo të kesh në dresin tënë të kesh një firmë që reklamon alkoholin. Mirë, për këto punë ka desh të pastron shumë më heret mes drejtorit sportiv të reprezentacionit Shqipërisë dhe lojtarëve. Këtë punë ka desh të pastron më heret që mos të vijë deri te kjo ku ka arë sot. Ne patëm edhe para 2 muaje një skandal të vogël në Spanjë, ku lojtari Valencis, pra Shkodran Mustafi, në një intervist, edhe pse organizatori, pra klubi futbolistik Valencis, ka një sponsor, Bira, që është në Spanjë, që reklamo, atë e këshimnu para Shkodran, dhe ajë nuk pranant. Mirë, po pas disa bisedave, ato e këshin bindë që ajë Bira nuk pengon, a kupton? Kështu që ajë pranoj pas taj. Por janë disa gjëra sociologike, psikologike, ku lojtarin s'ka qej, për shumë, që unë i mirë kuptoj ato gjërat, mirë përsëri them, kjo duhet pastrohet shumë me heret me drejtorat sportiv dhe lojtari që vjetë, ta znam për shumë që ka bërë Shkodrani, kur ka rejnë valesi, këto pun duhet pastrohet kontrat me heret, jo dvije derita, jo se ti jeton me një shtetë që nuk është i fejës tënde, që normalisht a i mund të vije, aso dhe nesër dhe një ndeshën, dhe një mledhe, mund të vije dhe një gjëtë natyre stilë dhe ato do të pregatitën. Pra, këto punë si mas mendimi tim bën kontratë shumë më herët, se për shumë dhe Bira ndoshta finanson, edhe reprezentacionin, sponsoron e Shqipërisë, për edhe Valencin, por janë këto gjëra që kanë ndodhë dhe do të ndodhë, një vetëm të lojtarë shqiptarë, por ka patë edhe të lojtarë tjertë shteteve tjera, që ka patë kështu, ashtu së temi skandale të vogla. Profesor, që farë në fakt ju si profesionisti këti drejtimi prisni nga kampionati i Europian, fakt Franca 2016? Po që një këtë gjatë në përcjedhëm kampionatet edhe Europian edhe bëtëror, por duke pa që jënë disa ekipe shumë të njëjta, që të duke fillu nga organizatori pra Franca, Anglia, Spanja, Gjermania, Italia, tash futët edhe Belgjika, si mësë mendimit tim, janë 6 ekipe që mund të pritët që të bënë kampion. Pra do t'jese një kampion shumë mirë, shumë bugur, një kampion në të cilin, si pas mendimit tim, mund t'jese kampionatin më mirë dheri tashëm, para sy se shofë që Italia më është largu nga katanagjën e vjetër, pra kërkon një futbol total modern, duke di që dhe reprezentacionet tjera kanë ndryshu shumë, pra unë e pres një edicion shumë të mirë, edhe pse në këto kampionate zakonisht tentohet lojët e pare të tjenë barës, x apo shumë pak gola, por besoj se pas raundit parë, mendoj, po pas raundit parë besoj që ati do të qilin letrat për gjithësht dhe të qojnë futbol shumë të mirë. Po, profesor, si me ndoni, cili ekip do tjetë befasi ose surpriz? Po, tash, fakt, janë disa reprezentacione që nuk kanë qenë dhe tash, për shumë në pedestal të dhe 12 vete fundit, por pres nga Çekia, diçka që të bëhe surpriz, eventualisht Polonia, edhe pse njërit eminent i kanë fut 4 reprezentacione favorit,
është Franca, Anglia, Gjermania dhe Spanja, por unë e kisha fut ati edhe pa tjetë e kisha fut Belgjikën dhe Italinë. Edhe pse Belgjika një kohë të fundit nuk ka qenë këtë nivel kohësor, për duke di që para 7-8 viteve Belgjika, konkretisht para dhe me thonë 2007, Belgjika ka qenë e 75 në rënditje, kurse sot në vendin e parë dhe të regon se Belgjika mund të luajë një rol kyç. Fakt që duke di që Franca është organizatore, edhe mund të vijë, mirë po, besoj që këto 6 reprezentacione do të jenë në atë nivel që të luftojnë për vendin e parë, por të surpriza prapë besoj që ndoshta Çekia do të Çekia, Rumunia, Polonia, por më tepër kam objektivin te Çekia. Si mendoni cili ekip mund të bëhet kampion? Pa shi që në kur ishër në fundit organizator këmë të botëror Franca u bëhë kampion. Edhe tash ato e mërtën që Franca mund të bëhet kampion. Fakt që Franca ka një reprezentacion shumë të mirë. Pesi që mas mendimit tim do të zgjidhet mes Francës dhe Italisë, edhe pse ndoshta njerëzit eminent për këto punë, analistët, nuk e kanë fund Italinë për të bërë kampion, apo mes ato 4 ekipeve, por unë besoj se Italia mund të jese ekip që mund të prishe logaritë analizve, apo logaritë e trenerve që mendojnë se kanë ekip më të mirë, se fakt me Italinë është një reprezentacion që asë njerë nuk mund të parashofish Italinë, por besi që Italia mund të prishe logaritë. Fakt që Anglia, që dy vetë për luni futbol shumë bukur, unë e në fundë e pash, lojnë e fundit, në këtë dhime ka ishte, fakt që 11-ën e pare kishtë mirë, dhe më ndaj kur erdhë, kur e futi ekipën e dytë, Anglia nuk ishtë 24 lojtarë top, si kanë këto tjerët. Ta është Gjermania ishtë vinë si kampion, vinë dhe besoj që edhe Gjermania dhëtë luje rëllë, por besoj që përsirë një mendimit që Franca mund bëtë kampion. Po, ndërka që kalëm tani tek futboli jonë, me thonë vendor, kemi të bëjmë me Shkëndijën e cila gjithashtu u bë kampion, sa me ndoni që e meritojë, me thonë Shkëndija që tjetë kampion, me të dëni? Që të bësh kampion nuk është e rasishëm, edhe pse unë kam mendu që Shkëndija ka kapacitet për të bë kampion, por besi që vitin që do të vijë, do të bëtë kampion, për tash që u bë kampion i kupës, besi që ka meritu, dhe për mund ka ekip Shkëndija më të mirë se Vardari, dhe tash ndoshta ekipi kundërshtar nuk ishtë nivel, por jo se nuk ishtë nivel, por Shkëndija ishte shumë mirë, unë e kam pa atë ndeshe, dhe pikpamje teknikët taktike, ishtë shumë bukur, një strukturë e bukur mrenda në lojë, dhe më ndoj që e meritoj dhe me 2-3 përforcime, me dojnë me 3 përforcime, Shkëndija besi që ka gjasa një round, dy round të ti kaloje, por mba të është edhe prej përforcimeve që do të bëjë dhe normalisht pregatitit si do të realizoj edhe ku. Po, të një më thonë Shkëndija ka edhe trajnerin e ri, Akrapovicin, që ka një dalim. Po, të është që e prunë fakt që ndru Durëja, edhe pse kam qenë në adoru si Durës, parasje se Durëja futkën e lodhe lëtarë që vishin nga shkolla e Shkëndijës, i themi ne i forcon të ato, i futkën në arenë, për ta shëshof këtë treneri që themi edhe i futë edhe si futë, ma te përndosht të tentonë rezultat, për unë mendoj se edhe kryesia duhet pak të kesa të shtypin që sa që kudo jënë do lëtarë që jënë tri, që javlenë që tri, pas të tortëja, disa letarë tjerë cilën, me të vërtet, Shkëndija duhet në bështetet të katër letarë në të ardhmen. Për shumë, ja tash Italia ka bëhë që ka fut një regulore që një 8%, 7% letarëve që duhet të kesin një ekip, duhet dalin nga, ose nga akademia vete, ose nga akademia rrethë përqarë klubeve, që tëtë
kur Federata Italisë ka pa më larkë se futboli diçka do t'ju leve aty vëlletare, besi që edhe ne këto si Shkëndi do t'interesomi që talentet që ka Shkëndia ka shumë, jo pak, këtë në rjetin zingjiror, dhe besi që edhe Akrapovici do të tentojë që pos rezultatit edhe të nxjerrin sipërfaqen dhe një lojtar talent që ja vlen, që mendoj që ka. Do thëmë bi gjitha kupën e mori i Shkëndija, kupa erdhi në Tetov dhe kjo në gëzon fakt këj fakt. Sa me doni për sportin në Macedoni, si e vlerësoni? Kemi sport të mirë fillt në përgjithësi në Macedoni? Ja, sportin në Macedoni e shumë dobet, ka disa sporte në cilin, ku e di unës, kure shuja futboli është një sport që më tepër e për cilët, sport nëmbër një si thua në të. Futboli ka kalu edhe industrit e ronda. Pa në leku që futet në sport që është, konkretisht në futbol, është leku i tretë më i madhë që rëtullon futboli, me të në industrit më të randa i ka kalu. Dhe tash, futboli këtë shumë për para, kurse Maqedoni është shumë poshtë. Tash konë problemi, jenë shumë gjërë ati. Mirë pa automatikisht para i bje federatës të futbolit. Ma ndë kemi sportet tjera, për shumëll ku si e skon, atletika. Dirë diku për delë me që sportet luftarake, boks, mundje, diqka. Mirë për ka sportet, handball, futbol, volejbol, basketbol. Veç handball e pak e avansum dhe dirë diku basketboli. Kurse sportet tjera në Maqedoni është zero. Edhepse ndë një sport e ka infrastruktura. Por për me qenë sportin nivel në Maqedoni, do të kese edhe sportet që janë më të vogla, do të kese infrastruktur pak më të përsosur. Por fakt është si në shtetë, është edhe sportit. Profesor, kër jemi këtu të futbolit, cila do t'ishte porosia juaj për të gjithë futbol dashësit? Mirë tash në fakt pohim në muajnë e Ramazanit, ndore gjithë shqiptare me fe islame festin e Ramazanit, edhe në nacionaliteteve tjera. Fakt që një muaj pullata do jetoje me futbolit, që të 10 ditë sa do t'jenë ndeshjet e repsacionit të Shqipëris, kretë njerëzit do të tentojnë që ta përcjelin. Unë kisha pash dëshirë që Shqiptarët të përcjelin atë ndeshjet e repsacionit të Shqipëris, dikush shpit, dikush në për kafene. Për kryesore, bëj apel që ja, një ndër që kemi patë shumë më herët, të kemi një repsaci toni, pa konkretisht repsacioni shtetit tamë, pra Shqipëria ka kaluat atë barierë në cilin e kishte për ta në kampionat, ajo ta shkarë dhe fakt nuk e t'jemi në stadion, po barem të këtu në shpia, po në kafene që gjithë shqiptarët të ndjekin dhe tash dhe është fati që se dë njëra dhe fati në vëjtët, që baraundin e partë të kalem dhe pastaj që ka të bëtë, letë bëtë. Profesor, falemderit shumë që ndatë nga koha juaj dhe që në ndëruat me prezencën. Falemderit e njërë, falemderit profetesën dhe në vjenë mirë që isha në emision në juaj dhe suksese në punë. Falemderit shumë. Pra të ndëruar, ka qenë kjo rubrika me tëftuarim për ditën e sotme, vazhdoni dhe më tujtje me pas më ngjesit.